Çështja e lojrave të fatit është kthyer në debat politik kohë të fundit ku opozita akuzon mazhorancën se me ndryshimet që po bën në ligj po favorizon më tej këtë lloj biznesi duke e taksuar më pak. Të njëjtin problem ngren edhe ekspertët e ekonomisë, të cilët e shohin me shqetësim situatën e krijuar në këtë treg, pasi sipas tyre, pavarësisht premtimeve të bëra nga qeveritë për marrje masash ndaj lojrave të fatit, sot ndodhemi në kushtet e shumë fishimit të tyre. Dhe kjo dëshmohet në terren ku industria e bigjozit ka shtrirë veprimtarinë vet në çdo lagje, blok pallatesh apo fshat. Sapo kanë rënë fshatin dhe vinë në pushtet, situata me ato që ishte për të mos thënë rëndohet. Dhe tani mas 5 vitesh ne kemi praktikisht 4 herë më shumë pika bastësh, kemi një kuadër ligjor që favorizon priorinë të fatit, favorizon këto aktivitete dhe taksohet më shumë një punojnë si punës mendore, taksohet 23% vitarët personale dhe një biznes i lojrat fatit taksohet 15%. Për ekspertët e ekonomisë, situata e krijuar nuk është as pak e mirë dhe duhen marrë masa urgjente nga qeveria. Kështu që është një situatë shqetësuese, do thosha, edhe që ka nevojë për ndërhyrje, nxjerrjen jashtë qytetit, jashtë kryeqytetit posaçërisht, të kazinove dhe aktiviteteve kryesore të lidhura me to dhe kontrollin e tyre duke bashkëpunuar dhe Banka e Shqipërisë. Një ndër masat që mund të frenojë shtimin e këtij biznesi mund të jetë rritja e taksave, siç bëjnë vendet të tjera. Ka vende që kanë një taksim shumë tërheqës që shkon 70-80%. Ashtu sikur se ka vende që kanë legislacion pak më liberal, por gjithsesi janë të kontrolluara, të monitoruara rrepsisht nga shteti, jo thjesht importi i makinerive apo numri i makinave të lojrave të fatit që qarkullojnë, por përgjithsisht sistemi është accountable, pra është i matshëm, i vlerësueshëm. Sipas të dhënave të bëra publike nga Partia Demokratike, aktualisht në tregun shqiptar operojnë afro 4200 pika bastesh.